Reis Qiço është pa diskutim një nga gazetarët më të mirë në vend. Mënyra se si ai e përçon lajmin te publiku me qetësi dhe me shumë natyrshmëri bën që edhe lajmet më të rënda të vinë në mënyrë të kontrolluar te publiku. Reisi gjithmonë ka qenë i rezervuar për jetën e tij private, por një gjë e thot gjithmonë me krenari. Pas çdo suksesi që ai ka arritur, qëndron bashkëshortja e tij, e cila është një nga mjekët më të mira në Shqipëri. Si rrallëherë, spikeri i lajmeve ka folur për një moment që ka prekur jo vetëm atë, por edhe familjen e tij nga ana financiare, dhe ky është momenti kur e hoqën nga puna. Por ajo që ka tronditur jo pak ndjekësit e tij është fakti se arsyeja e largimit të tij nga puna ka qenë gazetarja Rudina Magjistari. Reisi tha: "Unë kam punuar si drejtori i Telesportit. Një ditë, Rudina i bie telefonit tim dhe më thot se donte të më kishte të ftuar në emisionin e saj. Sigurisht që unë Rudinën e njoh dhe nuk mund t'i thoja jo. E pranova ftesën me kënaqësi dhe shkova tek emisioni i saj. Xhirimet shkuan shumë mirë dhe të them të drejtën, ne kaluam mirë. Të nesërmen shkoj në punë dhe nuk më lan të futem në zyrë. Nuk e dija se çfarë ndodhte, por më njoftuan se më kishin hequr nga puna. Shkova të kërkoj arsyeën e largimit tim nga puna, sepse nuk po kuptoja çfarë ndodhte. Më pas, më thonë se vendimi i shkarkimit tim nga pozicioni që kisha ishte sepse unë një ditë më parë kisha qenë te emisioni i Rudinës dhe pronari i Telesportit ishte mërzitur nga ky fakt dhe më kishte hequr nga puna. Të them të drejtën, këto janë absurde shqiptare. Më pas, ma Rudinën në telefon dhe i them: "Më ke borxh një vend pune, sepse më hoqën nga puna vetëm për faktin që pranova ftesën tënde", tha gazetari teksa buzëqeshte. Por situata e tij duket se ka gjetur shumë shpejt zgjidhje, sepse televizioni Klan i ka hapur derën Reisit, i cili prej vitesh është pjesë e këtij televizioni.